Me ty Luiz dhe me ty Krist. Faleminderit shumë për gjitha emocionet. Unë është vërtet që unë kam e ndjej për vete që kam lënë maksimumin tim. Nuk e di se çka kam transmetuar jashtë, po e kisha shumë domosdoshme. E di. Uroj mos t'ju kemë mërzit, duke fillu që nga banor, që nga zërat si quim ne, e zgocat e mërgullushme që nuk i njo, produksionin, Eduardin, ty, dhe le gjithë shqiptar. Jam shumë një njës për gjithë shka, tani i fshim lotët dhe lërrim si burrat të të shi. Hajde tani, mbi dhe një vete, hajde quna. Hajde të shi, na në i gjakën të shi. Publiku ka vendosur. Se fituesi i edicionit të dytë të Big Brother VIP është që mori në telefon atë ditë fundit të torit që më tha do të bajnë pjesë Big Brother. Unë i kisha hup shpresat komplet edhe në vetë edhe në këtë vend për noshta për gabimet e mija. Unë sot jam këtu urej që baba jam atë këmpa këtë fitoria kushtoj vetëm ati dhe i them që do të bëj krenar dhe do të amaj mjemrin me krenari e me merë dhe e ditën që do të mërë lisur. Në falem nërë gjithëve, jam një një otë gjithë jetën. Kjara të tamë zemër, Arbana shumë falem nërës. Luiz, falem deri ty për në qita emocionet, dhe qofë se kjo Big Brother ka arritur këtë sukses dhe këto shifra shikueshmërie, kjo është absolutisht edhe falteje. Kështu që faleminderit Luiz për gjitha emocionet, do të presë në studio vetëm pas pak, ndërkoj që më lejo të uroj edhe Kristin për këtë aventur të bukur. Kristi, faleminderit.
për gjithçka që ke transmetuar dhe dhënë brenda asaj shtëpie. Të pres në studio, të pres në studio Kristi. Erda, erda. Ndërsa Luiz, unë do të ftoj ti të shkosh në shtëpi prap, edhe e di se për çfarë. Unë shtëpi prap. Po. Po ngjela shtëpia do dalë me ditë aman. Jo. Edhe një fund fundit e kemi.